I kemi me ngjyra, Ilir Medha është blu, Edirama është ngjyra kuqe në grafik. Sali Berisha, Sali Berisha, Jeshile Reveli, Monika Kryemani me Vjollc ose Leila. Këtu jemi, pastaj në ditët e fundit. Do thënë, nga... që këtu ka nisë e gjithë rumors, ka qenë qetësi dhe për çudi, nuk është folur vetëm për Ilirin, është folur për gjithë politikanët. Do të thënë, në një farë mënyrë ka arritur rumorsa edhe për politikanët e tjerë. E qartë. Që të merreshin në diskutim. Një kuriozitet këtu, grafiku i Monikës ecën në javën e fundit, ecën në titin ritëm me Ilir Medhën. Qartë. Rritën të dy, ulën të dy. Po më lart, na të gjithë, na vetëm gjithë vëmendjen, por searching që është bërë në Google e ka bërë zoti Meta dhe më pas e ka ndjekur. Po. Pak përpara datës 19 prill, çifti Meta Kryemadhi. Vazhdojmë pak më poshtë për të kuptuar pak më tepër. Javën e fundit Iliri dhe Monika kanë qenë më të kërkuarit në Google. A këtu kemi në krahasim me qytete? A këtu jemi për Ilir Medhën, ku është Sabrin, që është më i madh nga Dibra. Dibër, po. Dibër, Durrës, Motas, Fier, Berat, Gjirokastër. Pikërisht, edhe këtu i kemi prapë me ngjyra, blu me të njëjtën ngjyrë. Dibër, interes total për Ilir Medhën. Pas Durrës prapë blu. Si tha Gjokutaj? Dibra e ka vënë. Është vendi i Dibër, zoti Medhën. Janë të shqetësuar në Dibër çfarë po ndodh. Çfarë po ndodh me ndërtimin? Ajo është kjo është një përmbledhje e gjithë qyteteve, vazhdojmë poshtë. Kjo është përmbledhje e qyteteve sa i përket interesit për Ilir Medhën si politikan. Edhe pak më sipër në fillim lutem edhe një, kjo është harta, ku është kërkuar më shumë, bluja është Ilir Medha, e kuqja është Edirama, jeshilja e Rovelie. Qartë. Ecim pak më poshtë. Ecim pak më poshtë. Këtu kemi, një pikë që, për çfarë është kërkuar më shumë, kanë qenë që në më interesuar, më shumë që në fjallet kyqe. Ilir Medha, Wikipedia, Monika Kryemadhi, janë tithura related, në që se klikojmë të queries këtu, Të betën, këto janë më të kërkuarat në Google në Shqipëri si emra të lidhura me këtë grupim kërkimi. Për Ilir Medhën, kërkojmë për detaje tjera për personajët. Që se klikojmë qofim të 15 kuerit, këtu të Ilir Medhën prap. E klikojmë pak këtë? Regjia, këtu? Ta klikojmë? Po. Oke, e klikojmë pak këtu? Jo, këtu. Të kueris poshtë. Më lërë. Atë. Oke. Të shojmë pak tani se... është kërkuar Facebooku, është kërkuar Spaku, është kërkuar Opinioni, Sali Berisha, sa vjeqës, kam fillu të interesohen edhe për motion, vazhdo prapë kueri tjetër. Ecim, e klikojmë prapë. Altin Dumani, Lurzin Basha, Monika Kryemadhi Mosha, ecim pak. Më pas është... Kemi prapë related. Kemi ecim pak më poshtë? Po. Okej, bëjmë pak scroll pak më poshtë. Këtu në këtë rast është... Po, e di.